dashurmi që jemi në bulevardin Dëshmorët e Kombit në studion të Lëvizjes, na kanë nderuar në ardhmën e tij një prej emrave që në fakt ne kemi përmendur qoftë në bisedat normale me telefonusit, qoftë kur kanë muhabeti, por edhe mes nesh këtu në staf, është shkrimtari Bestim Mustafaj. Dashur mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Dhe është një fjali që isha me, kam dy ditë që mendoj. Mirë se u ritakuam, do me thënë, për herë parë, takimi ynë, ndoshta se mban mend, dhe garantoj që se mban mend. Jo, për zotin. Ka ndodhur për para 20 viteve. Oh, se ka që vjetër jetë i ardo? Jo, se jam i vjetër. Kam qenë i vogël fëmi, teksa dy të rinj, që kishin mbaruar Institutin e Lartë Arteve, dega e parë e regjizurës, e para, xhiro në dokumentarin kur flasim për poezinë. Po. Kam qenë i vogël, shumë i vogël. Bide më shumë se i vogël. Dhe më kujtojnë planet e tua të para, teksa shëdisi nga liqeni. Po. E mbaj më? Dhe dokumentarin e mbaj më. Edhe planet e tua. Edhe planet e mija. Dhe një fletore me vija që shkruaj diçka se duaj një plan plotësues. Po. Po, shumë aproksimativisht e mbaj mend dokumentarin, po e mbaj mend një siluetë. Ka qenë dy student hera parë që do të thonë kishin punë në kursi diçka e tillë. Dhe aso kohë ishte një shkrimtar i ri dhe këta pikërisht për këtë, kur flasim për poezinë, të vendosëm ty në qendër të dokumentarit duke ilustruar me plane etj. Unë që thoja çfarë është ky burri. Kan kaluar 40 vjet. Po. A? Kanë kalu 40 vjetë. 40 vjetë. Ndërkohë, pas 35 viteve, romani Ver Pakthim, përveç se film në fillim të shtatorit, është botuar në gjuhën italiane. Madje ka marrë, të paktën nga linqet, nga portalet që kam goxha vëmendje. Është një sukses që e ke pritur, apo... Shiko, ky roman mu më ka sjellë shumë fat. Në llogarit, Vera Pakthim është një roman që është duket sikur i kthehemi he, po kjo është me dua të besoj se kjo ju ndodh veprave të mira letrare. Por e çuditshme është se për shembull ai është botuar edhe në arabisht, edhe në është gjuha e shtatë në të cilën botohet, është botuar edhe në arabisht, është botuar po sigurisht frëngjisht, greqisht, gjithë ato gjuhë, por pse vjen kaq vonë në Itali dhe unë nuk prisja në një sukses të veçantë, se mendova se botuesit italian që kanë tregu indiferencë deri tani, përfshi botuesit e mi që kanë botu libra të tjerë, nuk kanë parë të ky roman një gjë tërheqëse për lexuesin italian. Dhe në një farë mënyrë është surprizë shumë e bukur, sepse ky është pritur shumë mirë kur është botuar në vitin në mars 1992 në Francë. Për këtimi ti i parë jashtë, përndaj thash se më ka sjellë shumë fat, por nuk prisja të njëjtin, ose edhe më shumë bile vëmendje nga mediat, por edhe nga lexuesit. Botuesi më thotë që po shitet mirë, është kandidat për një çmim, është në listën e gjatë, do të thënë është ende shpejt me fol, por rëndësi ka që është përzgjedh për një çmim të rëndësishëm letrar në Itali. Në gjitha këto tregojnë, janë kënaqësi e madhe për botuesin dhe sigurisht për autorin, për botuesin sigurisht ja akoma më shumë, por janë kënaqësi për autorin sepse janë një provë se një vepër se ka shkruar një vepër të mirë dhe është një vepër që i reziston kohës.